Nuk e di pse, mirë po çdo ftesë që e kom pas prej gjykatës, do thot ju kom përgjigj, asnjëherë nuk kemi munguar që të parashkruhet apo vjetërsohet lënda, jemi kanë mjaft korrekt në ftesat, por unë sa është që lënda në një laborator, sepse a ka qenë gazi helmus apo jo, dikun jashtë vendit, dhe me siguri ajo ka ndikuar që mos të kenë rezultate në kohë dhe është parashkruar lënda. Mirë po, jo për fajnë tonë, por mendoj që faj është nga ata që nuk kanë vepruar me kohë. Nuk kanë vepruar, po i bie që fajnë pjallën e shtetit prapë. Jo, unë mendoj që ne asnjëherë nuk kom munguar në ftesa që i kom marrë në këtë drejtim. Dhe edhe në fillim kemi bën veprime politike, jo kundër individit. A keni ra pishman për çato veprime, zë Lekaj? Për kohën e gazit lëtësjellës, sepse keni fut gaz lëtësjellës, keni gjujt gaz lëtësjellës. Jo, më besoni që unë e kom konsideru si veprim politik në interes të vendit dhe deputeti e ka dhënë betimin që çdo herë kur është rrezik vendi apo mund të bëj veprime politike që t'i bëj ato. Dhe ne kemi zgjedhur atë metodë në atë kohë dhe mendoj që kemi vepruar drejt dhe mirë. Atëherë ishte shumë të afërt me lëvizjen vetëvendosje. Çka ndodhi që s'ishte më të afërt dhe Lekaj se në atë kohë si me dhënë veç gjumi ndajke. Kom besuar në veprimet e tyre, në politikat e tyre, mirë po gjatë periudhës dhe bashkë veprimit, kom vrej që ata janë mjaft radikal dhe dominon interesi partijak dhe jo fort interesi i përgjithshëm i vendit. Në këtë drejtimi kemi ndarë rrugë dhe mendoj që jemi dy subjekte të pambarur me veprime të sfarët i kanë vizionin e vetë edhe ata lëvizja vetëvendosje edhe Alanca për Ardhmërinë e Kosovës. Lekaj, me qenë se përmendëm këtë çështje gjyqësore, s'kam si të mos e pyes, a e ka filluar çështja e autostradës, në cilën keni qenë proces gjyqësor që është kthyer në rigjykim? Po, është prej gjykatës së apelit, është kthyer lënda në gjykatën themelore, po vazhdon dhe mendoj që gjatë deri në shtator mund të përfundoj. Dhe Lekaj, edhe një pyetje kam tek infrastruktura, se tash është ndruar ministri, e thatë që është përuruar një rrugë 2 herë. Si shini këto projektet infrastrukturore, ju keni qenë ministri infrastrukturës? Besoni që për shembull gjatë mandatit tim si ministër i infrastrukturës, dikun kanë filluar me projekte lokale, nacionale, dikun 360 projekte. Është përfunduar autostrada për anë të Elezit, për Shkup, do thot për 18 muaj, 56 kilometra, një orë 5.6 kilometër e gjatë dhe lartësia piku 100 metra. Prandaj, gjitha këto, është filluar autostrada e Gjilanit, është bën hapja e trases, 3-40%, është filluar, sepse ka ngecë mjaft për Podujev, po ashtu për Mitrovic, për Gjakov, që gjitha këto për 6 vite paramendojni nuk kanë mujtë për mi krye gjitha këto të nisura, të kontraktume dhe vish kanë pas për me zhvillu projekte. Ata çdo herë kanë mendu që jo, ja kanë fillu pa shpronësim, jo i kanë bon projektet keq, mas pari është bon fizibiliteti, është bon projekti ideor, është bon projekti detal dhe është projektu si tërsi me elaborat shpronësimit dhe shpronësimin e ban Ministria e Financat dhe Departamenti për shpronësim dhe traseja vendoset në projekt dhe unë nuk di që ka pas probleme aty. Probleme o konë që këta nuk din me punu dhe nuk din me zhvillu projekte, derisa